Këta tenda të improvizuara janë shtëpi për 10 rom, të cilët një kohë tashmë të gjatë po jetojnë buzlumit të Vardarit. Në një tendë jetojnë prej 7 deri më 10 persona, kurse ekzistencën e sigurojnë duke shitur shishe dhe letra që i mbledhin në përmbeturina. Fëmijët e tyre nuk shkojnë në shkollë, kurse rrezikojnë jetën për t'u hiqur në rrjetin e energjisë elektrike, sepse tentojnë vetiu t'i kryejnë këtë punë. Edhe pse jetojnë buzë Vardarit, për të siguruar ujë të pishëm duhet të ecin më shumë se 3 kilometra. Problem shtesë është edhe ajo se tashmë një kohë autoritetet kanë urdhëruar që të largohen nga ky vend, sepse është pronë private dhe se komuna kërkon nga pronari që të pastroj vendin. Si çdo dëgjuat edhe juve, tash planifikojmë që të vinë të rënojnë tendat, por askush nuk na tregon se ku do të na dërgojnë dhe si do të jetojmë. Këta njerëz nuk shohin ekzistencë tjetër përveç në mbledhjen e letrës dhe shisheve të plastikës. Shteti mund të na ndihmojë vetëm me një mënyrë, të na gjejë strehim dhe të na rritë ndihmën sociale. Atë rritje për të cilën flasin posaçërisht në pjesën tonë nuk ndihmon. Këta familje vizitoi sot edhe kryetarja Komisionit për punë dhe politikë sociale nga Lidhja Socialdemokrate Milla Carovska. Ai akuzoi Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale se po flet për një rritje fiktive të ndihmës sociale dhe se banorët që jetojnë në tenda të improvizuara janë provë më e mirë se sa ndihmon rritja ndihmës sociale. Duri i sopokaçuvanja të socialnata parëçë në punë. Edhe me rritjen e fundit ndihma sociale është vetëm 2831 denar. Kurse Dime Spasov, i cili po i shërben këtij shteti kriminal, gënjeu dhe tha që ajo është 4700 denar. Në vend se të vi turp dhe të mos mund të shikoj këta qytetar dhe këta fëmijë në sy, të cilët nuk mund të blejnë buk gjatë vitit, e lëmë të kenë haxhi me tjera, ai u thot se duhet të jenë të lumtur dhe për dallim prej periudhës më herët, për 60% është rritur ndihma sociale. Sipas Carovskas, ministri Spasovski duhet të shpjegoj se si është e mundur që ndihma financiare të rritet për 60%, kurse në vitin 2006 ndihma financiare sociale ka qenë 2140 denar, kurse sot është 2840 denar. Gjatë ditës së djeshme, ministri i Punës dhe Politikës Sociale tha se gjatë verës së kaluar qeveria ka përmbushur edhe një premtim dhe qytetarët kanë marrë ndihma sociale për 5% më të mëdha. Siç ka thënë ai, prej kur partia e tij është në pushtet, ndihma sociale është rritur për 68.5%.